ne kanë shumë e vështirë me folë për atë ditë, po kërve mendojmë që edhe një çerek shekulli pas, ne ende përvuim duke kërku për antarë tjerë të familjes, të cilët ende vazhdojnë tjenë zhlukun, më shumë se gjysma antarëve tjerë të familjes janë ende zhlukun dhe jemi në kërkim tyre. Kjo gjë vetëm sa e rikuptimson të vërtetën tonë, nuk ka asnjë propagandë, asnjë deklaratë, asnjë narracion i cili mund të ndryshoj këtë vërtetë. Ne jemi viktima, ata ishin kriminal. Do të thotë, ne në çdo përjetor mlidhemi këtu, dhe i kemi ndjenja të njëjta, po të vajse gjithmonë. Cilë është tira juje konkret nda institucionëve dhe sa kini pa ju që përpunohet në atë drejtim, sepse tashmë janë edhe institutot për gjitha, është të milu pra dhe instituti për gjitha në personale për gjitha? Për neve asë njëherë nuk është mjaftej në momentin kur gjindet edhe familjari fundit, apo viktima fundit. Gjithmonë kemi thirrje që të punohet ma shumë, se gjithmonë menojmë që ka mundësi të bëhet ma shumë në lidhë me këtë që. Për ne është shumë e vështirë, andaj bëj thirrje që sa ma shumë të punohet në lidhë me gjetjen e viktimave të luftës dhe dihet fati i tyre. Me të smimë më kanë mytë, Flora Berisha, të në Suharekë, i kanë qohë lukarë këtë une, janë mytë këtë familja, Boja Berisha në shpi i kanë mytë, Bojarin se datin, Rren, në Zhmedinin, këtë kretë i kanë mytë në lukal, pi lukal i kanë mëllë kanë qohë lëvishtë, i kanë shtinë dhe, prap i kanë zarpja të yshit, i kanë qohë, ota është tja tjere në Serbi i kanë qohë, në asë qësë i kanë gjithë heqë, asë motrën, asë njën, kërë kanë heqë. Nuk i kini gjithë? Ja, asë një heqë, ja, ja. Cilë është tirja jote për institucionat që më gjithë sa më shpit heqë? Sa më shpit motra, me thmi. Kom qef, nana ka plas shumë, po qikër me thmi me ma gjithë, po s'pa kanë gjithë qikër me thmi heqë. Unë në motër e kam, jo nana më ka dekë, nana po më ka dekë, për nana shumë ka liftue për me gjithë, për s'kina mojë. Se ki vjollëca është këna të motër steme, në kam bërë një vend lokal e në kanë, i ka pa kresh që shkanë dollë rasti, që shkanë vrarë, që shkanë kaj kret, që ka pas 7 vjetë, 2 djemi ka pas, këtë i kanë mytë, asë një. Që shenë juftu ju për atë ditë kur ka ndodhë? Kur ka ndodhë, na më kënë shpi, edhe vjerë i motërës, ti të janë telefoni, kanë kërsimet e altë javë, së thënë flurën e kanë mytë me thmi, po kanë që ju thëshin në Shqipni, me nënë thmi, është, këna shku në Shqipni me lykë, në për Shqipni, së gjithë motra heqë, kanë full gabim. Kur e nga këtë për Shqipnis, nga kena në shpi, gjallë i argjës, në Ljubish dhe ka gjithë, unazën e ka gjithë, me hne eftimi në ka gjithë, në të njerë ka, ma kur farë përgjigjës këna pasë për motrës. Lokali ku i kanë grumbullu këta, është jemi. Është lokali jotë? Ta. A më ndëshme në atërgu se që ka kujtoni për asaj dite? A keni qenë atë ditë ju jo, lokal, si kam bërë? Atë jo, lokali e më shëllën në të thanën një 3-4 ditë për para. Mm-hmm. Në më thënë se ka ndodhë një rast në qendër, aty e kanë vra një sërbë, pastaj ata janë në kumarë, i kanë kone kanë gjithë në rrugë, e kanë vra. Që di, do këtë një 4, apo 5, nuk jam i sigur të sa i kanë vra, po e dikon i kanë vra, dhe preja ditit ma lokal që s'kemi gëtëzu mes. Veç kemi pas informacion për mes i Ashar Berishës, që është i vrarë, kemi folin telefon për shpijes, që shë situata se ne. Kujtoj bëllë, se në të gjarë i më qëllu këtu, edhe i më konë këtu, edhe pe këtu e ti më shku në Belenicë. Edhe i këmë tregu, thash, hojnë e parë, ku ju ndodhe në Mramje, thash, ju lutëm, thash, mësë rrini këtu, thash, a i dinë, se e këmë gjallë Bajanokit, e Bajanakeshën, e këmë bëllë. Edhe, thash, mësë rrini më këtu, thash, e në dytën herë, kur të zhvillohet, po fëziva dine që komë konë më rëzikë.
e në dytën net nuk kum qëllu këtu, horën e parë kum qëllu këtu, edhe i kum vizitu, edhe i kum po të gjithë, mranda me familje me gjithë. Po por, të dytën net, nuk i kum dëgjohen me së telefoni që nuk i shduke mu. I shduke mos kam koment për ta, se i nukun njështë zakonisht, dhe të pështetit edhe të shëshnijës e gjithëve, e si harrejku. Që ke marrë lajnë? Jo në kemi qenë në përshpia dhe një pjesë këtu në familjare i kemi pasë kojshi dhe pëse i kanë pasë një shpia në kryqësuare po na vetëm kemi pasë dhe gjuhë që kanë hy forcat i në të masakru dhe na duke mëndu që do të vinë dhe të kene po se pëse nuk e di që që shumë keshë ndjenë këtë farë litë me sotë. Informatat për ndodhit nga ndarëtën për mes telefonit. Ato të ka qenë gjërat të shtushme. Atë fatë të këtyre që e kanë pasë, e kemi pasë që të gjithë si popull. Kërkush nuk ka ditë që ka të të ndodhë në gjithë moment. Pra ndaj këto janë ditët e vështira. Këto duhet gjithmonë të i përkujtojmë. Edhe gjithmonë të dim, kene kemi mikë edhe kene kemi janë mikë. Për mua është shumë një ditë e rëndë për komunën e Suharekës, për gjithë shtetarët. Ju e dini që kemi përmi 500 martirë në komunën e Suharekës. E dini këtu që ka pasë edhe fëmi. Për i tyre, diku në 105 janë të pagjetë. Ku familjarët vazhdimisht të rekuaj në esat e fëmive të tyne, prindve të tyne. Është një ditë e rëndë për Suharekën. Mirë po së qovë, tu në apeloj të organët qeverisë që spaku të kryjnë obligimet dhe tyrat e veta që ka marrë.